Një sherrë mes dy dërimve përfundoi në mënyrë tragjike këtë të shtunë në Tiranë. Darmend Keli, 25 vjeç, goditi me thik Amarildo Hoxhallarin, i cili përpasoi humbi jetën. Fillimisht 34 vjeçari mbeti i plagosur dhe u dërguar në spitalin e traumës, por disa minuta më vonë ndroi jetë si pasojë plagëve të marra. Ngjarja ndodhi rreth orës 19:10 në zonën e Astirit, teksa agravimi i situatës mes dy dërimve dyshohet se erdhi pas ngacmimit nga viktima të një vajze në rrugë, e cila ishte dashura e 25 vjeçarit. Fillimisht ata